for it. Hey girl, is he everything you wanted in man? You know I gave you the world, you had me in the palm of your hand. So why are you loving away? I just can't seem to understand. Thought it on me and you, baby. Me and you until the end. But I guess I was wrong. So wanna think about it, wanna talk about it. I'm just sick about it. Can't believe this ending this way. So confused about it, feeling the blues about it. I just can't do without it. Tell me this is fate. Is this the way it's really going down? Is this how we say goodbye? So keep going but saying that you left my feeling hurt. Just a classic case, a scenario. Tell us all this time, girl, you got what you deserve. Yeah, come on. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. What goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Bëth mirë Pepsi që po pitë una. I mirë? Fresh. Pandi, pidhe ti pak Pepsi her pasere, pi pak Pepsi, po, Pandi. Më jep tuna nga pak, nga e vetja. Tuna, fillimi ishte pak i pasigurt. Bile, kam përshtypjen që kur u fut Emiliano, unë thash, mos thash, gati-gati e qunë këngën në Humner. Por dal nga dal, morët veten dhe u futut në atmosferën e këngës. Pastaj edhe Tuna bërit veten, më duket se Albane ke futur këshu për të krijuar atmosferën një urije dhe për të mos dëgjuar se shdo Albane. Albane, në fakt rada ju të është në fundë. Unë s'kuptoj, oh, shiko kush fletë, shiko kush fletë, radhja dhe shë në pëllumë, o zotë. Të zot. Oh. Jo, ideja është kjo që unë s'po dëgjoj asgjë, kështu që me siguri keni drejt. Unë s'dëgjoj asgjë. E bëjmë me titra poshtë se këtu s'dëgjohet më asgjë. Tuna, mund bashkësh. Gjithsesi, me që fillum nga performanca e parta, akuzojmë njëri tjetrin për përzgjedhjen. Të dëgjojmë antarët e jurisë dhe në fund do kemi një hapësirë speciale vetëm ju që thoni grupi Xtail fort. Dhe që filluam nga performanca e parë me akuza nda njëri tjetërit për përzgjedhjen e këngëve, unë e përgëzoj Albanin për këtë përzgjedhje që ka bërë për grupin. Edhe pse mendoj që ishit pak individual në performancë, soni duhet ta di më mirë sepse ka funksionuar në grup se si është. Megjithatë, shpresoj që t'ju dëgjoj në 20 të gjithë. Po e qoj me së mëson këtë time, se të gjohet. Grupi Xtail ka filluar si 5 djemë që nuk e njihnin fare njëri tjetërin dhe tashmë janë bërë një familje dhe duken nga fryma që përcjellin në skenë. Me gjitha të, nuk më përcollen fare mirë materialin. Nuk ishit në harmoni, kishit gogja stonatura, priste gogja më shumë nga ju.
Alban, kishe zgjedhur një këngë të vështirë, që do stil kërkon teknik, falcetat impenjative. Është një këngë shumë e vështirë, është një këngë që nuk të le kohë as të marrë shfrym, ka një refren të vazhdueshëm që përsëritet e përsëritet. Është edhe kjo pak një sfidë, është e vërtetë që pati disa gabimet vogla që janë normale në një grup, ata kanë shumë pak kohë që njihen. Imagjinoni një grup që nuk ka asnjë muaj që punon bashkë dhe si mund të arrit dot perfeksionin në një kohë kaq shkurtër. Gjithsesi ata kanë realisht kanë shumë fansa, të paktën un këtë përshtypje kam nga kudo po shkoj dhe jam i bindur që do t'i shpëtojnë sot dhe do ta kalojnë këtë mbrëmje me sukses. Ti dëgjoj pak fanset, vajzat që pëlqejnë kësaj. Jo keq. Po djemt që pëlqejnë kësaj. Gocat do t'ju pëlqejnë, kështu që gocat ju pëlqejnë kanë shumë edhe ato do t'ju votojnë sonte. Le të rikujtojmë dhe njerë emrat e djemve: Fisniku, Emiliano, Sebastiani, Andi dhe Ariani. Quna sa më shumë X hapsir kësaj dhe ju nuk theheni asë në Kosovë, asë në Tiranë, po vazhdoni që ndroni në klan. Urime dhe suksese sonte.